Ndonë se aksi rrugor e Elbasan-Gjina është rikonstruktuar pak vite më parë, rruga ka degraduar në disa vende. Shtresa asfaltit është e dëmtuar, ndërsa në 10 vende kalimi kryet me mjaft vështirësi. Pas rëshqitjeve të tokës në fshatin Shelcan, një zgavre madhe shkryer dhe në pjesën e rrugës Dersil-Leshan. Në rrugë është vendosur një tabel ku tregon se ka punime në rrugë, por aktualisht nuk shihet as një mjet apo punëtor. Banorët shprehen të shqetësuar për gjendjen e rrugës dhe rrezikun që ajo përbën për përdoruesit e saj, veçanërisht për autobuzët dhe furgonat. Me nisjen e shirave ky aks është edhe më problematik. Po në majë problem. Në shumë vende është dëmtuar, a? Shumë vende. Gjithë rruga. A ke parë punëtor ditë punoj ti? Jo. Për të rruga jo. Po që kërkoni ju si banorët? Këtë rrugë. Është bëjmë këtë rrugë. Po ja që e tje shef rregullin, që rregullin ka. Po shëmbet? Po ja, po kështë di se herë e bëma unë aty. A kërkoni tri parohet kjo rrugë? Po mirë, po tri parohet mirë, po në ajo po. E, ajo po në kështë tri parohet. I gjithaksi Elbasan-Gjinar ka degraduar duke u shëndruar në shqetësim për përdëruesit e rrugës.